بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. Sonë të po ashto do të flasëm atë që në ka ngellë për i t'i kafi. Por mendëm se kena tre loje i t'i kafi, vajgjib, sunet dhe mustahab. Pra vajgjib ishte kur ne zotohena për Allahu Zreshanu dhe themi si kur Allahu të ma realizoj këtë gja, unë do të bëj itikaf për Allahu Zëreshanuhu kaq dit. Pra këtë atëra e ka vajib. Sunet ishte 10 ditët e fundit dhe mustahab ishte gjdo herë që nuk ishtë ko, kur dhe afatësa. Ajo, pra gjdo herë kur hinë në gjami, thu vendosa që të bëj itikaf të hinë i tikaf në këtë gjami, ashtë sa do të rikëtu në këtë gjami. Tani, të përmendim qka lejohet të bëj ai që bën i tikaf dhe qka është mekru, qka është e haram dhe qka i ndalohet. Ajo që i lejohet ati që është një itikaf, është ushqimi, pija në gjami, biseda mubah që është, bised që nuk ka haram, pra mund flase, për gjithë që janë mubah, po ashtu ka të drejt të bëjdo një kontratë, që ka nevoj për vetën e vetë, apo familje e ti. Ndërsa, për këto, në gjojën të më thënë, ishin që lejohet. Ndërsa, gjërët të sërat që janë me kru, ti bëj ajë që është në itikaf, është në një të sjellë plaçkën, apo gjërët të sërat ishet, ti sjellë në gjamija të i. Normal dhe më thonë për të shqit. Pse ndalohet? Ndalohet se gjamija nuk duhet bëhet trek. Nuk duhet shfrytëzohet gjamija për shqitje. Bile, ka një hadith për Emre sallallahu alaihi wasallam, ku në ka porositur që atë person të cilin në shohëm duke shqit në gjami, ti themi Allahu mos ta mundsoft një fitim të tjilë. Allahu këtë trektin që e bon mos ta bëftë të begatshme. Pra në gjami nuk ka shqit vlerje. Po ashtu është me kru e papëlqyer që të bëj kontrat që ka të bëj me tregtin. Kuptohet pse, sepse një gjë e tillë e largon atë nga lidhja me Allahu Xhaleshanuhu. Atë do të filloje të mendoje sa po fitu, edhe sa duhet të fitoj, si duhet ta bëj, edhe kështu më radhë, dhe thonë, do të filloj të mendoj për tregtim. Po ashtu, me kruh është, për atë që është një të kef, të hesht. Tri, dhe më thonë, në heshtje. Sepse, kjo i zgjan, i njan,
agjerimit të ehli kitabit, të istarve të librit, pandaj kjo është e kështu nëse mendon se me të heshturit do të afrohet të Allahu Gjeleshanu. Pse heshtish me? Po, heshti, kjo është afrim dhe Allahu Gjeleshanu. Në Islam nuk ka afrim dhe Allahu Gjeleshanu me heshtje. Prandaj, duhet të flasësh normal për gjërat të cilat ka dobi, ka hajër, edhe që kanë bëjnë me interesin e përgjithshëm në përgjithësi. Tani të shohëm çka është e haram të bëj ai që është në itikaf. Haram me ka, si që dhe përmendëm, marrëdhëniet me gruan e vetë, si dhe gjërat tjera që kanë bënë me marrëdhënien, do të thënë para marrëdhënies, prekja, lëdhatimi, edhe kështu më radh. Kjo është kështu nga se Allahu dhe shanu në Kur'an thot, wa la tu bashiruhunna wa antum akifuna fil masjid. Mesajit. Dhe mos bëni marrëdhënie për derisa ju jeni në xhamit. Dhe më thanë, jeni ibadet. E është si ibadet. Ajo që, pra kjo ishte që ka të bëjë me harame në për personi cili është në itikaf. Ndërsa, atë që e ka të detiruar, vajib, ai personi cili është në itikaf, është që të jetë i pastër, mos jetë gjunup. Prandaj, nëse i ndodhen që bëhet gjunup, më njerë duhet të shkoje të pastrohet. Pse, kemi hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e transmeton Ebu Davudi, thotë i dërguari Allahut, la u hillu el mesgjid e li haidin, wala gjunubin. Nuk e lejoj, apo nuk është e lejuar, xhamia për atë personin i cili është me menstruacion, dhe më thëmë personin, në fakt, edhe për atë personin i cili është gjunub, i papastë. Po ashtu, obligime ka që të largohet, të largohet gjuhën e ti prej gibetit, prej përgojimeve, prej ofendimeve, prej spionimeve, gënjeshtrës, fjalëve të kota, e çdo gjë që nuk është në dobinë e tij. Këtu ka një meselë, thot, ai që ja bën vetës obligim, i itikafin, për shembull, thot, unë për Allahun do të bëj itikaf çka ç'dit, kaç dit. Kur thot aq dit, kjo automatikisht nënkupton edhe netët. Hin edhe netët atje. A u kupton? Pra edhe netët. Tani të përmendim disa edukata për personin një cili është në itikaf. Në një, të mundohet që vazhdimisht, apo më tepër të merret me leximin e Kuranit Kerimit.
me dhikër të përmendurit Allahu dhe shanuhu. Ju e dini se ai personi cili e përmend Allahu dhe shanuhu, atë të cilësor për Ameri sallallahu alaihi sallam si të gjallë, ndërsa ai që nuk e përmend Allahu dhe shanuhu, ai është si i vdekur. Edhe ti, se mund të shohësh atë duke ecë, në fakt ai është i vdekur. Po ashtu duhet të përmbush kohën e ti në itikaf edhe me salavate të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me studimin e biografisë së tij, domethënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me studimin e hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me studimin përgjithësi të merret me shkencë, me dituri. Prandaj këtu vlen të përmendim se studenti ka të drejtë të merr librat shkollor apo librat e fakultetit të tij, apo nëse është më lart, dhe librat që i ka në provim apo që duhet i përgatit. Dhe të mundohet që natën të kaloj në ibadet, edhe ditën kuptohet por dhe natën. Apo, që në përgjësi, të mundohet që të alurzoj kohën e ti me adhurimet të ndryshme. Si që e përmendëm, namaz, leximi i Kuranit, dhikr, salavatin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kështu me radhë. Lidhur me këtë kemi një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton Ibn Majah, për cilën nga Ebi Umame radhiyallahu anhu, enne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, se i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Men qama lejletej el id muhtesiben lillahi ta'ala lem jedmut kalbuhu jaume të mutu l'kulub. A që përpichet që ta ndryqoj natën e bajramit, do më thënë edhe të kurban bajramit, edhe të fitër bajramit, ta ndryqoj natën. Me çka ndryqohet nata? Jo ti dhe zdritat. Po çka? Do më thënë me namaz, me dhikër, me salavat, me istikfar. Kështu bëhet ndryshimi i këtyre nedve. Dhe këtë e bën vetëm për hir të Allahut xhaleshanuhu, thot lem yamut qalbuhu, zemra e tij nuk do të vdes. Nuk do të vdes zemra e tij jaume të mutu lë kulub, atëherë kur zemrat në përgjësi do të vdesen. A nuk e vërejmë se vetë vërtet ditëve të sodit apo kohë e tashme është e kohë kur zemrat e njerëzve kanë vdekur. Dhikri Allahu të lëshanë nuk i duket i mirë, nuk ndjen asnjë farë kënaqësie kur përmend Allahu xhe lëshanuhu, kur përmend ajetet Allahu xhe lëshanuhu. Andërsa ju e dini ajetin kuranor ku Allahu xhe lëshanuhu thot: Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum. Me të vërtet besimtar të denjë janë ata të cilët idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum, kur përmendet emri Allahut, atyre u rënqethen zemrat e tyre, trupi i tyre rënqethet. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dhe kur u lexohet atyre ndonjë ajet kuranor, atyre u forcohet besimi sa më tepër. Pse?
se ati nuk i ka vdek zemra, e ka zemrën të gjallë, edhe është në gjendje zemra e ti të hinë në lidhje me Allahu Gjeleshanuhu. Wa idha tuliyat ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, dhe në Zotin e tyre ata mbështeten. Pra kuptohet se mbështetja nuk bëhet në Allahu Zeshan, nuk bëhet duke e keq përdor këtë. Mbështetja normal bëhet kur e punojsh punën, edhe pastaj mbështetesh në Allahu Gjeleshanuhu, a do të ketë sukses, apo nuk do të ketë. Kërkojsh suksesin nga Allahu fuqiplot. Nga se Allahu Gjeleshanuhu të ka urdhëruar me punë. Edhe prandaj ju shumë qartë të keni, edhe u kujtohet hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur dikush vjen në xhami të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk e ka lidh devën, edhe kur e pyet për emere se qka bënin me devën, se e ka pasu u tharë është, thot, ja lash Allahut. Edhe a i ka mëndu se të vëkull, do më thënë mbështetje është, në këtë mënirë, do më thënë mbështetje. Çdo gjë, ja lash Allahut dhe shanuhu, edhe u kry punë. Thot për emere se Allahu alai sallam, i aqilha, thumë të vëkull. Shko lidhen her edhe pas të mbështet. Pra, ndërmere shkakun edhe pas të thuaj apo prite suksesin dhe mbështetjen të Allahu Gjeleshanu bëne. Gjithashtu, disa dietarë thonë kështu. Këtë ku thot për Ameri sallallahu alaihi sallam, se ai person i zili përpiqet që ta ndryqoj natën e bajrameve, edhe të kurban bajramit, edhe të fitër bajramit, ati nuk do t'i vdes zemra, atëherë kur të tjerve do t'u vdes zemra. Thot, kjo është për qëllim në momentet e vdekjes. Edhe kjo është shumë e rëndësishme është, se në momentet e vdekjes të jesh i gjallë, zemra të kjesht e gjallë, kjo është shumë e rëndësi, sepse atëherë është çdo gjë vendimtare. Edhe prandaj, ne duhet t'i lutëm Allahu Gjeleshanuhu për një fund të mirë. Edhe është edhe fjala popullore, fundi helli, ha? Fundi helli, kjo ka të bëjë me hadith për Ameri sallallahu alaihi wasallam, bazën e ka në islam, në hadithet e për Ameri sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, thot nuk i vdes zemra aty, përveç në gjatë momentit daljes të shpirtit, po ashtu thot nuk i vdes zemra edhe kur dhe ta marrë në pyetje me lachet, në varë. A e do tjetë i gjallë, do të zemër në gjallë do të ketë, do thote do të ketë mundësi të u përgjigjet atyre në pyetjet që do t'ja përashtrojnë ati. Pra kjo ishte e gjitha jo që këtu në fakt është e shënume në këtë liber, lidhur me i etikafin, normal se meselet i etikafit janë të shumëta, më thërë mundët me faqe të tëra të shkruhen për etikafin, apo broshura të shkruhen për etikafin dhe nuk kryhet, por kjo autori këtu me kaq e ka përfundu, pra përson dhe edhe ne e përfundojmë me kaq, për alhamdulillahi rabbil alamin.